Ne jemi në një ma pak, për arsye se po në një klub natë dikun, nuk e di, në Prishtinë, s'më kujtohet sakt. Ndërsa kështu tre të bashkë, asnjëherë nuk jem konë. Në fjalë, Naimin, Granitin edhe Kushtrimin, që i kom thonë që i kom bashkë fshatarë. Naimin e njoh ma pak, për arsye se është konë shumë pak vizitë, një 10 ditë nështë komplet. Vetëm pak ma nga dole, sepse duhet ta I kom thonë po, se i kom bashkë fshatar. Naimin i kom thonë e njoh më pak, se arsyeja që ka jetu jashtë, edhe ndoshta një 10 herë kom pa krejt komplet. Ndërsa Granitin edhe Kushtrimin e njoh më mirë, se i kom pas klient tregut aty. Edhe jam pyetur se a keni pa ndoj shumë të madhe parash që janë në lokal, edhe i kom thonë që jo, nuk ka vrajt diçka shumë më të mëdha që në flit media. Nuk i ka pa, i kom vetë edhe prindin që punon aty, edhe vllaun. Edhe tjetër gja më kanë pyet, po kur u kon kontakti, a ki kontaktu me Granitin natën kritike? Kom thonë po, dikun rreth orës 12, që u kon me një klub natë dikun, nuk e di, në Prishtinë, s'më kujtohet sakt. Cilët persona kanë qenë në atë video incizim? Dy qika, po din, sakt nuk po e di. Se edhe kom harrua, po din. Me 30 nëntor, me 30 nëntor ose 29 nëntor, nuk e di sakt. Naim Murseli mas shumë të u konë dikun një 10 herë, 8, eventualisht nuk u konë shumë. Ndërsa Kushtrimi, Graniti jënë konë, myshteri të rregullt. Nuk kom vrajt diçka të keqe Naim të ta. Murseli? A kanë ndejt bashkë? Kushtrimi me Naimin, ma shumë jo, ndërsa kështu tre të bashkë, asnjëherë nuk jënë konë. Po, pyetja është a më ke taku edhe me fëmijët e mi disa herë? Po. Kam taku me fëmijët e ti, në rregull u konë Në gjithçka. rregull është. Por me bashkëshorten time të ndjerë, Lirdonën. Po. A më ke taku ndonjëherë? Nuk kujtohet që e kom taku në Naimin me bashkëshorte live. Jo, nuk po flas vetëm për lokal. Jo, edhe jashtë nuk e di, nuk më kujtohet. Se të kom pa në herë të Përgjigja live me thot, bashkëshorte. nuk më kujtohet që ju kam takuar juve me bashkëshortën tuaj tani të ndjerë.